Miqtë e emisionit Bardhazi, ja tek jemi takuar në këtë të premte live me ju dhe tek ju, ne nuk mungojmë asnjëherë për të mbritur me të reja tona, me debatet tona, sepse ky emision është si ato tabelat në pyll, ndalohet vrasja e drerave, se ne të dy jemi si drera që jemi në po, zhdukje. Nuk ka shumë si puna jonë. Shkojmë ke rubrika jonë e preferuar, pse pse? Po, përse? A keni mish pule, zotëri? Po, patjetër që kemi. Po, me kile e keni, me kile? Jo, e kemi me salmonelë. Megjithëse kemi mbetur vetëm 2 milion shqiptarë, ne prapë se prapë kemi 3 milion vipa. Ashtu, ë? Po. Ore, i kam marrë ca para borxh një shoqes time dhe nuk di çfarë të bëj. Po të them unë ça të bësh. Ha mo ça të bëj. Bli një pako me sapun, jepja dhe thuaj u lamë bashkë. Lau tani. Interesante. Po, janë 17 peshq në akuarium. Hmm. Tre mbyten. Gjashtë notojnë, një rrëshqet, katër ngordhin. Sa peshq kanë ngelur? Au, tash na bëre kuic tani, ha. Po. Ha, sa, sa. Kjo është një pyetje që duhet ta përgjigjen ata që na dëgjojnë. Në komentet në YouTube direkt. Ndjekësit tanë, sa, po. sa ndjekësa na janë bërë në YouTube, Erion? Po, nja 12 milionë e 500, po. Ashtu, ë? Për kaq pak, shikime, shikime. Vetëm shikime, po, ë? Po. Okej, po ka filluar dhe monetizimi, më thanë. Po, do filloj. S'na ke treguar akoma. Gjithë gjërat mbahen sekret. Okej, a është i sigurt ky avioni, more zotëri? Po, patjetër që është. Po në rast se merr flakë, ku dalim ne? Do dalim në televizor. Familja më mësoi që të eci, kurse qentë e lagjes më mësuan të vrapoj. Ashtu, a? Jam aq hot sonte, sa që, mos qesh, sa që dhe kokoshkat kur më shohin, sa që dhe misrat kur më shohin, bëhen si kokoshka. Kurse unë jam kaq i famshëm, sa kur shkoj në supermarket, më hapen vetë dyert. Sa futem unë, hapen dyert vetë. Këto femrat nuk i kupton dot o Erion. Flokë mbi flokë, thonj mbi thonj, qerpik mbi qerpik. I vetmi çaj që më qetëson mua, është një tas i mirë me euro qinçe, se ato janë kështu si çaj jeshil. Ça thua ti? Po, me euro. E di si të qetëson kur e shikon ashtu. S'di të kërkoj fare. Po. 14 shkurti mhm. është dita kur del me të dashurën o vlla. Për të dalë me gruan do dalësh në 8 mars. Mos i ngatërroni datat se i bëtë lëmsh. Them unë pak të. Ka ardhur momenti. Ah, uji jonë i preferuar gjithmonë me magnezium që të qetëson, po jo vetëm para gjumit, po gjatë gjithë ditës, sepse lajthiza është uji premium i të gjitha tryezave shqiptare. Po pse kjo këtu ça është? Ne pimë vetëm, a, lëre pastaj, lëre sa jo është. Ti e thave për vete? Po, po, e piva, e mbarova unë. Nuk e di, erdha me një frymë, o zot, o zot. Unë dua, dua do marr roze pastaj. Shkarko, prit një sekondë, se kemi lajmin më kryesor. Shkarko dhe aktivizo UPay Albania dhe përfito 300 lek bonus. UPay Albania është platforma më e madhe e pagesave në Shqipëri, me mbi 100 shërbime direkt nga celulari. Mund të paguash utilitete, transferta në llogari me zero komision, transferta ndërkombëtare, Western Union direkt në telefon, pagesa për blerje, online, blerje me kartë, me QR kod, me ça të duash. 100 shërbime. 100 shërbime. Pra, financat e tua mund t'i menaxhosh direkt nga celulari dhe do për çdo veprim që kryen fiton bonus. UPay është portofoli juaj dixhital. UPay gjithmonë nga telefoni juaj komandoni çdo gjë dhe kjo është një arritje, ëh, që të bësh gjitha gjërat nga telefoni. Kjo, kjo është tamam shkën, shkënc, shkënc. Shkënc. O shok, po si e shtype atë plakën ore? Të paktën t'i kishe rënë pak burisë. Po ça borie, ma ça borie, s'doja ta trembja. Gratë, gratë nuk merren vesh mor vlla. Ah, mor vlla. Kur janë nuse thonë vjehrra e keqe. Kur janë vjehrra thonë nuse e keqe, po ndajeni mendjen ose s'po ju marrin vesh. Kjo është më e bukura, se këtë e kam fiksim. Ktheu në krahun tjetër, thotë gruaja, se po gërhet. Me të me po u ktheva në krahun tjetër do filloj të këndoj pastaj se do iki gërima. Është tipike kjo. Mos më thoni që nuk ndodh. Se nëse nuk ndodh keni probleme pastaj. Një djalë po mbante shishen e birrës në dorë dhe i tha të dua. Po tani po flet ti apo birra? Jo mo jo, s'po flas me ty, po flas me birrën. Sa e padrejtë është kjo botë, kur meshkujt fluturojnë, quhen supermena. Kur gratë fluturojnë, quhen shtriga. Po pse? Prandaj doli ligji për barazi gjinore, doli, doli ligji Kastile. Po. Që mos të quhen më shtriga se ha gjobë. Nëse një grua i thua kam punë dhe nuk i tregon çfarë pune ke, të hapet një bela tjetër. Të hapet një punë tjetër. Dhe m'u hap një punë, tha, që s'di ç'të punoj më parë. Ore, Erion, po. të gjithë çiftet kanë kimi me njëri tjetrin. Unë duket sikur kam matematikë, se kam vetëm probleme, more. Shikon vetëm probleme. Pse po qan? Sepse të gjithë më thonë je e shëndoshë. Po ik o budallenj dëgjon ti, merr dy karrige dhe hajde ulu këtu afër meje. Alo, policia? Po. Kam dëgjuar që ju përgjoni telefonatat. Po zotëri, i bëjmë. Po të lutem më thuaj çik ça porosie më dha gruaja për të blerë në pazar, se nuk e mbaj mend. O zemër, më, më pëlqejnë ato unazat me gjel. Më pëlqejnë shumë. Po mirë, moj, blije unazën ti se gjelin ta sjell unë. Ta vem në të.